I sankcionuar, i kërkuar, dhe ju, zoti Zaven Skrymeni, se keni pos koordinim me afirën Zdravo, shefja grupit parlamentare, cila nuk mundet pas jene koordinuar me Albin Kurti me pos raportet e tila me Radu Qiqen. Jon fakte publike që i nje krejt qytetarët e Kosovës, krejt mediat e shofin afira juve që ju ka dal publike. Do më thonë, jo, momentin që ka qenë i kërkuar prej organeve të drejtësisë, ka qenë i sankcionuar për Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ju e keni pas një koordinim fantastik. Edhe jeni koordinuar, dhe jeni koordinuar që të mos përfshihen veteranët e luftës së ushtrisë lirimtare të Kosovës në listën e pagës minimale. Kjo është koordinimi juaj. Tash, nuk keni të drejtë me pol për Radu Qiqen, se keni bo kumar. Në kohën e ku ka qenë sankcionuar, kohën ku kërku prej organeve të drejtësisë, ju keni pas koordinim. Koordinim të hatashëm me Radu Qiqen. Pra po tani ju kisha lutë si me pas vullnetin me dëgju. Si rezultat i këti koordinimi shkëllqyrë që ne kemi me Radu Qiqen, a i është në Kapavnik edhe i rezikuar nga institucion ndërkomtare, si rezultat i mos koordinimit edhe qasje se pa koordinushme që keni pas juaj ka qëndru vazhdimisht në zyrën e kryeministit të Radinë. Edhe Radu Qiqi, kur ka qenë të Ramushi, ka qenë cilësin e një subjekti politik. Ju keni koordinuar me të në kohën kur ka qenë i kërkuar për organeve të drejtësis, edhe në kohën kur ka qenë në listën e zezë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kjo është e drejta, po. Jujuj, afera Zdravo Agon, Pejgjakove ka arritë. Pe Gjakove, bravo, afira Zdravo. Urno Agon. Shumë mirë që prejken këton sentimentet, abdin, UQK-ja, Gjakova, e ka shtjerë UQK-ja Gjakove, në tash pjo bjenë mandë për UQK-ja, për, po, je kretara, për dëhëse. Edhe, jo, nasin akun alan që visin Gjakov, dhjetë korupcioni, dhe në fëtë që a ka bëhet në Gjakov. Edhe Radu Qiqi, sa okon Ramushi, kryeministri në Gjakovë, ardhë, u cilë më armë, e tash është maleve atje. Po, po, se kom vidu të Radu Qiqit në për Park Gjakovës aty. Po, time, jem të u folë, nuk ka si. Jo, rritime, është mi me në bu. Jo, është... është mi me ngu, është mi me ngu fakte, time, mas ne me dalë. Aset i që me e-mail. Vish kështut se pajtona me kolegën time që debati du të më përqendru të kryministri, të zavendës kryministri për qështjet integrimeve, po këtu bëtë debat politikë dhe natyrisht që përfshijem na deputet. Zavendës kryministri kërkoj që këtë debat të përcilët në salën e parlamentit jo në komision, po vetë ju opozita e prut këtu temen.